do të flasim pikërisht për showbiz. Ca thuen e ca s'thuen. Ç'është e vërtetë, ne dim shumë, ne që jemi pjesë të kësaj bote, ne dim shumë me vështirësi. Ah, sikur një ditë të na jepë sinqeriteti pa limit. Sinqeriteti pa limit dhe të gjithë të thonin të gjitha gjërat që dinin, o Zoti madh, çfarë do nuk do ndodhte në mëngjesin. Edhe dikush e di sa gjëra di në të vërtetë. Këtë po flisnim, po tregojnë se gjëra që asnjësi them dot të hapim këtë debatin. Shikoj, në përbot i thon gazetarët e vërtetë. Po i thon për Shqipëria është më vogël. Po nuk krijon miqësi gazetari me personazhin, ndërsa ke neve ha që jemi një event, do takoheni të gjithë, ua zemra, shpirti, etj. Ti ma thes, ti ma bëre pse? Po pse ma bëre këtë? Po, se s'më pyete. Dhe kush ishte shtatzan tani? Tani. Nuk e themi dot. Kjo futet ke kategoria e restricted që të lejohet që të thuash. Jemi me Livia në showbiz, të cilën ju mund ta gjeni çdo ditë nga hëna në të premte në orën 15:30. Në radio televizionin Ora, ja me saktë. Jesh më saktë. Të veshur më femërore në atë program se sa vishet tek ne, të nevin sportive. Si në shpifra, si shpifra, a jemi si në shpifra në në. Formati. Jam si në shpiktu, jo, si komplimente more dhe unë, absolutisht më gjesë, jam si në shpinë, dhe sa ty jam pak më femërore, pak më reguluar, dhe më qeni më të bukur atë. Gjeni më të bukur, Livia, në orën 15:30, ndërko gjdo jave gjeni në programin ton, ditë re ku flasim për përmbledhjen e të rejave të javës. Sigurisht ato që dim nuk jo a themi do të gjitha se mund të knaqesh më shumë ato thashe theme, por me aq sa kemi mundësi, Livia, çfarë ka ndodhur përgjatë kësaj jave? Do të hap me Elvana Gjatën, duke marrë parasysh që Elvana është më dashur për publikun shqiptar. Bu një kohë shumë gjatë që nuk ka publikuar gati një vit. Kënga e fundit që publikoi ishte tek kënga Festivali i Këngës, ishte me Tana që konkuroi dhe fitoi vendin e dytë. Deri atëherë ne nuk ishim para asnjë projekt nga Elvana. Por ajo pritet të sjellë disa projekte, duke gjithë këto aludime filluan kur pas një kohë gjatë ajo publikoi disa foto në rrjetin e saj social, domethënë kohët e fundit është bërë shumë aktive, se ka qenë jo aktive në rrjetet sociale. Pra ka strategji po mendon, se ndoshta do lançoj diçka. Po ndoshta do lançoj disa projekte, sepse kështu e ka bërë edhe me projektin e fundit një këngë që ajo publikoi. Pra u rikthye aktive në rrjetet sociale, riktheu vëmendjen nga vetja, ajo publikoi disa foto që është në tek koreografi Albinako, duke kërcyer, duke bërë një koreografi që sigurisht direkt na shkoi mendja për një koreografi në videoklip. Dhe për asnjë detaj tjetër, nuk ka thënë këngë, domethënë fotot ishin pa description, por të gjithë filluan ta ludonin për një projekt të ri. Kjo që ja doli, ja ku jemi këtu për ta diskutuar dhe duke diskutuar. Po, ja, pra, diskutuar. Megjithëse thuhet se do vi, janë akoma fjalë, asnjë konfirmim nga të dyja palët, thuhet se do vi një bashkëpunim me muzikën. Nuk e di se sa vërtet është kjo, por përflitet që do vi një bashkëpunim me muzikën dhe na më zore presëm. Shumë interesante ishte në fakt, muzikë dhe Elvana Gjata. Interesante, janë dy rryma, janë dy rryma. Duke marrë këtë çudi. Po, duke marrë para se edhe muziku ka pasur një super sukses, edhe Elvana është nga këto këngëtarë që gjithmonë. Mua do të pëlqej shumë Elvana për shumë me nuksen e muzikut, me Loredana. Me Loredana. Aty pastaj do thoja po. Dhe ishte shumë interesante. Patjetër. Kam vetë tash të më bler Loredana. Ai je ti këtu na qendron. Loredana, sa mund të ishte të rëjë vëmendjen kaq shumë Loredana. Po sepse është trendy. Është mami, është e re në mosh, është e suksesshme. Ka lidhje fare. Është e suksesshme, është për te ku firi shqiptar. Vajzat as edhe një, vajzat e ndjekun e ndjek si personazh, vajzat e ndjekin për lukun, e ndjek. Po nuk e di pse Loredana vërtet tërheq shumë vëmendje. Nuk është se është nga ato gocat, nuk e tërheq për format seks. A, dele në Instagram shtu komplet. Ajo është, ka një loj stilje, shumë... Ajo është gocë garipe. Shumë garipe, ama të rështë super vëmundje, shumë e pëlqyre nga të dyja gjeni dhe në gjenia mashku. Ja, po të shumë dhe videoklipi që është tani në sfondë, është komplet me golf, me një kostum oversize, ama është shumë seksi në ato mënyrën e saj. Nuk e di, është ka super stil. Mendoj që edhe të rish edhe stili i veçantë Loredanës, që është firma shumë firma shqiptare nuk kanë, domethënë kanë ndërmend se kanë përqafuar në Kardashian.
stili Kardashian, desim për këtë stilin Kardashian, pastaj mos flasim për atë stilin bulgar, por shoqëu ka ikur pak tani në stil bulgar. Ka ikur, ka ikur Top Channel, i ka tek përputhat, i ka gjithë si bulgare i ka veshur ato gjëra. Oh, fancy përputhen këtu. Po ju më tani, ai format është më të ndjekur në Shqipëri dhe vajza. Se sulmon Arion, ti je që vetë pjesë e radio. Unë kam se sulmon, thash, veshjet e tyre për mendimin tim mund të ishin më të sofistikuara. Absolutisht po, nuk e di pse kanë mendimin. Jam i fushës unë me kjo më lejohet. Për modën, për stilin. Për stilin, nuk i komentova se si po sillen. Thash, për veshjen më lejohet, jam pjesë e bukur. Ne ngrihem bukur, ne shërbejmë me ne. Është në tinë ato me stilin si mbrëmje mature, nuk e di. Kështu që je dakord me mua, nuk jam ti si vajzë nuk se e pëlqen. Sa po thash, prandaj ndoshta edhe Loredana ka tërë shumë vëmendje, ndoshta edhe për veçantinë që ajo ka në stil, mënyrën se edhe si si flet, kupton, është shumë e lirshme, shumë nuk mban atë qëndrimin seksi etj etj. Por të kthehemi tek tashë temat. Se çfarë kishim për Loredanën? U morëm një orë, do kemi 5 minuta që flasim për stilin e Loredanës. Loredana në qendër të mediave roze ka sjell kunati, le të themi, Gent Fatali, nëse nuk e dini, Gent Fatali për disë vitesh ka lidhje me motrën e Loredanës, Rozafa, Rozafa, e cila nuk është në botën e shoqërisë. Do të numrin e kartës identitetit nëse do, se kemi mbarë mend të gjitha. Po e ka lexuar diku një herë. Faleminderit. Sa më shumë nuk po më kujtoj me motrës, nuk është e famshme prandaj. Është në një lidhje dhe është pyetur në një emision Shiko kush luan, marrëdhënia që ai ka me Loredanën dhe nëse a do të bënte një bashkëpunim. Dhe lat kuptoj që jo, nuk do bënte bashkëpunim, nuk kishte marrëdhënie fare, domethënë nuk flas fare, tha. Por nuk është era parë që e ka thënë. Këto ai dhe para disa kohësh kur është ftuar në një emision mazditeja, është pyetur për marrëdhënien që ka me Loredanën dhe përgjigjja e tij ka qenë shumë e shkurtër dhe rrep, ka thënë nuk flas fare për këtë temë. Shikoj, dikush tu ka filluar nëse unë nuk flasim me njëra tjetrën. Nëse unë nuk flas me Ariolën. Por duhet të motrat nuk kanë marrëdhënie të mira me njëra tjetrën. Okay. Ideja është kjo që nëse Ariola është shumë e famshme dhe unë nuk flas me Ariolën, nuk do të thotë që ka fajin Ariola. Mund ta kem fajin edhe unë, mund të jetë faji i atij. Që Loredana nuk i flet për njerëzit. Po, nëse ti thua, po shikoj fare, po them faji kujt apo tjetër. Thjesht nga këto përgjigje të Gent Fatalit, duket se ato nuk kanë marrëdhënie të mira, sepse nëse do kishin, do thonda, për shembull, po mund të kemi një bashkëpunim nëse pas nesër nuk i diet ose ka marrëdhënie të mira jo të mira. Po i muhabet i Loredanën si u mbyll me atë tipit grabitje që kishim bërë një trik që u sjaruan, po, ka ndalur publikisht me atë gruan, u sjaruan, u mbyll, do më thënë, ka ishte... A, shmbyllur si gja, okej, okay. Nuk rezultoj që ajo kishte vjedhur lek... Ta një këshu do një të vjedhur, kishte vjedhur ajo. Loredana. Kishte vjedhur, po ja ktheu. A, ja ktheu. Kokër më kokër. Kokër më kokër, okej. Edhe doli dhe për kafe. Doli dhe për kafe, thënë dhe jemi mirë të një, u mbyll, qa kishte për të mbyllur. Shumë bukur. Kështu Loredana, dhe më thënë, s'ka marrë të një të mirë me kunatin, por... Do t'i regulloj. Do t'i regulloj. Pjesë e familjes gjithmonë regullohet. Tjetër personazh që ka bërë lajm këtë javë. Lajm tjetër po përflitet për beqarin e Hollywoodit, beqarin kështu Leonardo DiCaprio thuhet që do martohet. Më në fund Leonardo DiCaprio do martohet. Ja, futo të dyja këmbë dhe i gëpuc më në fund. Po s'ka shans. Po ç'do bënte ai avashti? Po s'ka shans Leonardo DiCaprio të martohet. Po s'ka shans, ai është fli, ai vetëm bjonde dhe jakte e qefka. Do të them një detaj tjetër. Është brune kjo. Është bruna. Dhe shmesa Al Pacino. Dhe ai praktikisht ka bërë jetë me gjithë bjonde të Hollywoodit dhe martohet me një brune. Victoria Secret i ka marrë me radhë dhe përfundoi te një bruna. Tani nuk është se është era parë që Leonardo ti ka përflitet për një martesë edhe me disa modele të tjera që nuk po mbien tani emrat. Është përfolur se ku ai do martohet e bla bla bla. Domethënë nuk e di, shpresojmë që kjo të jetë ajo që i ka vënë tamam këmbën e një. Sa 20 vjeç është kjo goca? Është 23, mos ka boj, po 23 vjeç apo. Është mbesa Al Pacino. Kam vetëm 27 vite diferencë me Leonardo DiCaprio. Po Leonardo është si 19 për atë punë. Por burimet, 50 është, nuk është. Por burimet për çiftet thotë që nga që
modelja ka marrëdhënie shumë të mirë edhe me familjen e Leonardo DiCaprio, si janë shumë të lumtur, shkojnë shumë mirë bashk, po përfliten që domethënë mendohet se kjo është e duhur në shtëpi. Po, po, e ka futur në shtëpi, është gjithçka. Po të futi në shtëpi të ndjerë. E ka prezantuar me të shtëpisë, po. Tani jemi gjithë duke parë. Kalëri dalje, domethënë. Tani gjithë jemi duke parë. Duke parë ato duart në Jonas, domethënë modelës Leonardo kur dalin kështu të kapen nga paparacët. Nëse kanë 30 vite diferencë, si vjeç uraj të jetë 60 vjeç. Shiko, edhe George Clooney, i cili njihet si një Don Juan i Hollywoodit, kishte kaluar lloj-lloj vajze përpara se sa të zgjidhte. Kishte kaluar sa diskriminuese. Lidhje pra. Ah, okay. Kishte kaluar lloj-lloj lidhje me çfarë do lloj vajze, kryesisht sikurse edhe Leonardo modele etj. Derisa mori një grua me shkollë të lartë, me gjithë të mirat, inteligjente, jo fort e bukur, po jashtë zakonisht si, jo inteligjente. Shumë charmante është. Charmante është, po e bukur është tani, me çka kishte pas George Clooney, thoshte ti Amali o Zot o Perëndi. Por gjithsesi ishte një grua pra në të gjithë dimensionet inteligjente, shumë inteligjente. Pra doli që bëni qef, po theoni tek ato. Por në fund zgjedhin inteligjentën. Do të kthehem tani tek familja Kardashian, tek Kylie Jenner. Na ka çuditur tani me një postim të fundit, sepse ishte veshur me një firmë shqiptare. Një firmë shqiptare Street Style Jinx, themeluar nga disa më fakt shqiptar, jo vetëm një, të cilat merr jinxet, ndoshta do të interesojë. Jo, që merr disa talentuara, po dhe kanë dhe i ribojnë me sa kam më duket se kanë pasur edhe bashkëpunim me Fedec, nëse nuk gabojë, domethënë kanë pasur su kontakte me goxha... Po, goxha të famshëm, marrin qinkse dhe i ripunojnë dhe i bëjnë në një stil tjetër. Dhe Kylie Jenner ka përshafruar këtë stilin, e ka nxjerrë në Instagram një jinxe, i ka bërë dhe tag dhe striset që dhe ka ripostuar. Dhe me thëmë, për këtë normalisht, duke marrë parasysh që Kylie ka një super... Audience, po të kapur Kylie, zërë se ke kapur majnë e botës, po nga në marketingut. Audience, sigurisht, po nga në marketingut, për ishte një arritje shumë e madhe, duke qenë dhe shqiptare, dhe u bërë live kjo në Shqipëri. Me siguri i kanë shkuar sold out gjithë produktet. Ishin pa jinxet të parë, besoj se po, normal, djetë ka edhe ka super... Po këto goca të jetojnë djekës. Po, janë në Shqipëri, po. Para 4-5 vitesh e kanë lançuar si ide biznesi, ma dje kemi pasur edhe një collaboration, të cilin unë nuk e respektova, sepse nuk kishtin ca gabime, ca probleme produkti, po... shumë të sjellshme, shumë të talentuar dhe kanë vazhduar dhe kanë bërë bashkëpunime me shumë... Po, shumë vipa shqiptare kanë veshur, Elita Rudi për shumë dhe kemi parë, Dori Hoxha... Shumë vipa shqiptare kanë, po Kylie Jenner ishte një lajmë, ishte një bomba. Asë krasohet fare. Asë krasohet fare. Me zipres ka shë foto, nuk e dija këtë informacion. Bravo, vajtëve. Nëse, dani a dali. Ti nëse. Nëse e kemi në regjit. A, jo, the mund me zipres të show unë, kur shkoj në rrjetet sociale. Marvesh. Po? Tjetër, disi që bëri shumë buj i noise-it, një herë mirë, basi u publikua vaksina, po një herë mirë dhe në klapa vaksina. Vaksina, po? Basi u publikua, sigurisht që ne prisim përgjigje nga kundërshtarët e noise-it. Reagoj askush. Askush. Jo, reaguan. Reaguan dyrë, ishte strese që reagoj dhe... Pse reaguan ata? Se bjen preg, tha më vla. Po, pra, pse reagojnë ata? Më falë, ajës nuk bëri emër atë disi, se unë e kam digjuar disa herë. Nuk bëri asë një emër, asë nuk tha asë një mbjemë. Po, si ka qenë reagimi? Stresi reagoj shumë pajësisht, nuk e si ishte një reagim. Tha që unë nuk e marë personale fare, nuk jam ma në atë moshë, bëjt dise, bëjt shere. Nëse doni që ju të më fusin në shere, nuk do ndodhi, nuk dua fare ta marë personale, unë kam rrugën time, kam artin tim, unë do shohë vetëm drejt tani, nuk më intereson se qëfar thot, por unë nuk preke fare në asë një fel që nëjse ka thënë atë tekst. Bukur shumë. Ky është një reagim i një artisti dedikuar, të themi, i vetë kënaqur dhe nga gjërat e veta, që shef përpara, që nuk ka nevojë të merret me kësaj soi mohabetesh. Do të ka ikur të pa koha e këtyr rivalitetit stresin noise. Unë jam dhe e kam thënë shpeshherë, unë jam fan si noise, po dhe mbas 36-tave që është noise, vazhdoi akoma me diset, mendoj se s'ka nevojë ti bëj përmendjen. Sa vjeç është noise? 36. Po, është mosha ime, është 85-s. Kështë nuk ka nevoj t'i bëj përmendimin timi, e ka kapur suksesin, ka arritur bashkëpunimet më të mira që mund të bënte nëpër Europë, kështu që pse merret me të tjerët nëse s'ka interes edhe për... Por duaj, për fansat ndoshta, duaj keqë, duaj. Dhe shenu shqyër qik fansat edhe me qik... Por edhe ka kësuar përgjyshe edhe reperi tjetër që... Fakt e njësja i disin kunder noise-it në
emisionin e John Johnny Black. Emri nuk jam banë më. Big Kick, mos gaboj, është një reper... Big Kick. Big Kick, mos gaboj për emrin, po më duket se kështu. Edhe disponim me sevil me emrat, po. Unë jam shumë keq me emrat, të më falni. Shkruaj. Por mos gaboj ka Big Kick. Nuk të lejohet se ti je vajza e showbizit. Po ti mbajtë mend ti kush do ti mbaj. Unë mbaj mend për këto artistët e dalin kaq shumë artistë të ri tani. Kaq shumë emra të çuditshëm. Edhe po gjen se pseudonime shumë të çuditshme. E filloi kishte ndodhur? Po, duke filluar ai disin, Noizi kishte kthyer përgjigje që shumë drejt për drejt në këngë, madje në tekst. Taj që shpërndaj shumë dashuri për ju, çdo reklamë e mira për keqe për mua është një reklamë. Kishte postuar edhe foton e Noizit në description. Në fakt, reklamë pas ka rezultuar, se asë kishëm të komentuar në i herë këtu në studio. Asë nuk do të njënë, beso, do me thonë, së kështaj s'ka asë një këngë, asë një gjë, që kështë besi se duhet i thotë falim dhere i disit Noizit që u bëka që famë, që u përfol ka gjatë për media, për atë reper që ishë nuk e njënë. Tjetër, Gjemi Shehu, që po prapë është një nga moderatorit shumë dashura për publikun shqiptar, që ka të ndërheqen nga televizionit, që ka të nuk të tashojnë më. Kanë tjerë si rallë herë foto me bashkëshorten. Si rallë herë prapë nuk në e bërë shumë qefe, se nuk ishte me portret, por të pak, të në të pak, të nishte një foto qift. Jo, nuk ishte me portret opcione, nuk ishte në të dy, dhe me thënë, nuk ishte në... Nuk duke i portret. Nuk duke fare ftyra, ishte në të dy me kurriz. Por pak të një foto qift. I pam kurrizin e bashkëshortit. I pam kurrizin e bashkëshortit. Jo, për që në të ndershëm, Gjemi, se unë kam Gjemi në Instagram, Gjemi kishte mbajtur telefonin kështu dhe këtu duke i portreti. Nuk e kisha kapur këto, unë kapa vëzumë, atë foto me shpinë. Po, ndoshta, Arjolla që viziton shpesh Korçën, dhe ta kishe kapur një foto të paparazzi, Arjolla. Ndoshta, po ta kishe kapur mua. Kushtë ka thënë ti që se ka një foto të paparazzi? Gjithë e si, Gjemi është e vërtet që është treguar gjithmonë shumë... Shumë, do me thëmë fotot me bashkëshortin numrohen me gishtat e një dore, po shumë të pak të janë fotot me bashkëshortin. Një foto që qërgullon, vazhdo në qërgullon një internet është pare shumë videsh, me bezës e dojtë fillime dhe një videsh. Kur bashkëshorti ishte ende në universitet. Po, videsh pëse shumë distrikte në martën në sajtë, nuk e në tjerë, nuk e diskrete, më falni, nuk e publikon fare bashkëshortin. Tjetër, kemi dhe një skupë tjetër, flitet që Endrit Mërtiri... është të nëzanë. Nuk është të nëzanë. Se nuk e gjeta. Endrit Mërtiri njët për shëqërinë madhe që ka me Alban Ramosaj. E kemi parë shumë shpesh në përullëtime, të dy, por... Kove të fundit flitet që janë në prishur marrëdhënjet. Nuk janë parë më bashkë, në përrjetet sociale nuk ndishen më, akoma nuk kemi kuptuar pse apo çfarë ka ndodhur, po duket që është diçka serioze, duke qënë që ato ishën shumë të ngushtë me njëri tjetërin, dhe në dikindjen... Qunat edhe gocët e showbizit kanë edhe këshu loj sjell, është jo zien, jo debatojnë, ose nuk shkojnë d'akord, ose një projekt si ka pëlqyer, kanë debate. Po, ndoshta. Shkëputen nga rjetët sociale, pas taj në bas pakosh, ndoshta edhe rrë. Po, se janë marrë mediat me këtë gjë? Po, janë marrë, sigurisht mediat me këtë gjë. Po, janë marrë, mosaj këtë. Kanë shkuar, janë googluar, janë më follow, fotot, videot e tjerë e tjerë, dhe duke që është mëse dukshme që është prishur shëqëria, duke marë parësyshë, e dritë më tjerë i para pak ditë është festojt e 30 vjetore dhe në ishim ga dhe në qitë që të prisë me ndojet, apo jo, aji në ditlindje, Alban Ramosaj në ditlindje, dhe nuk ishte në ditlindje, dhe më thënë ishën tëftuar shumë personaje, modele, tjerë e tjerë, dërsa Alban Ramosaj mungon të, nuk ishte... Shoku ngusht ishte në këtë rast. Albani? Po, shoku i ngusht, shumë ish me njëri tjetërin, mungon të. Dhe këtu të gjithë të konfirmuan paka shumë lajme. Dhe kështu ne e kemi përmbyllur edhe me të gjithë personajët që duket se kanë bërë lajmë për gjatë javës, kryesisht ata shqiptarë që janë në fokus edhe në interes edhe të shqiptarëve, se ke vërë Arjo, ne nuk na interesan shumë qëfar ndodat nga Hollywoodi. Fokusin e kemi qëfar ndodat këtu të kjo, gëma jonë. Normale, që ndodat e palati im, jo qëfar ndodat e palati për balë. Dhe di shkallën ti. Dhe kështu e kemi bërë edhe për sot. Livia, të falenderojmë shumë që ke qënë pjesë e programit tonë.